ndërsa parlamenti është mbyllur sepse zyrtarët dhe deputetët e qeverisë do të shikojnë në Gjermani për të parë ndeshjet e Europianit, policëve që i ruajnë nga zemërata popullore dhe detyrohen të hedhin gaz protestuesve të opozitës, do të duhet të kalojnë në ditët e nxehta 12 orë të punës. Kjo bëhet me urdhër të ministrit, në mënyrë që policia të bëhet pjesë e propagandës për fluksin e turizmit dhe sigurinë e tyre. Sigurisht, të punosh mbi kohën e orarit zyrtar nuk është praktike pa njohur në botë, si në sektorin privat dhe në atë publik. Gjithmonë duke respektuar parimin e dyfishimit të shpërblimit për orë pune. Për policët shqiptarë ndryshon, ata do të punojnë orë shtesë në mes të vapës në kulmin e sezonit turistik, kur shtohen si njerëz ashtu edhe trafiku pa asnjë cent shtese në rrogën e tyre. Ata do të ruajnë plazhet, do të flenë në shezlonet në breg të detit, duke qenë larg shtëpisë dhe në pamundësi për të paguar hotelin. Kjo është çnjerëzore. Burra dhe gra, me rroga nën mesatare dhe me familje me halle, jo vetëm do të punojnë orë shtesë, kur të tjerët pushojnë, por as nuk do të paguhen. Kjo është gjoba që narkoqeveria i vë uniformave blu për të mbajtur vendin e punës. Pasi i shtyn të helmojnë protestuesit, u helmon verën me një ngarkesë pune të pashpërblyer. Ministri politik mund të bëjë çdo gjë për të ruajtur fasadën e qeverisë së vet. Për profesionistët e policisë duhet të mbrojnë uniformën dhe dinjitetin e kolegëve të tyre me grada më të ulta. Përndryshe, ata janë bashkëpunëtorë në këtë krim social. Përndryshe, ata do të dyshohen si të paguar për orët ekstra ku ndihmojnë kriminalët, siç del në dosjen Metamorfoza. I bëjmë thirrje policëve të rebelohen bashkë me ne nesër në protestën përballë Bashkisë Tiranës për këtë padrejtësi. Nuk e presim këtë nga patronazhistat që hedhin gaz kundër protestuesve, por nga uniformat blu të pablera nga krimi organizuar. Së bashku për t'i dhënë fund kësaj qeverisje çnjerëzore, Rama Balla, që i trajton policët e këtij vendi si vitrinë të sukseseve imagjinare me turizëm rekordesh të papara. Një qeveri që lën në rrugë qytetarët e vet, nuk mund të krenohet me turistë që mbushin rrugët e vendit. Nesër në orën 11, të gjithë bashkë në protest kundër kryetarit të organizatës kriminale 5D. Faleminderit.